Do të flasim për çiftin e njohur, jo të showbizit shqiptar si çift sentimental, por si çift artistik, Enca Haxhia dhe Noizy. Para 5 vitesh publikuan duetin e tyre me titull Bow Down, i cili u kthye menjëherë në hit. Pas këngës shumë herë qarkulluan thashë theme se dy artistët nuk flasin me njëri tjetrin. Në fakt krejt papritur, marrëdhënia shoqërore mes tyre mori fund dhe prej disa vitesh ata nuk flasin me njëri tjetrin. Madje këngëtari është shprehur më herë që nuk do të bashkëpunonte kurrë më me reperin e njohur. Ndërkohë në muajin shkurt të vitit 2017, u tha se Noizy e përzuri këngëtare nga grupi i OTR pasi këngëtarja nuk e falenderoi në një prej intervistave të saj. Që prej asaj kohe, marrëdhënia mes dy reperve që kishin qenë miq të mirë u prishën. Së fundmi, me rastin e 5 vjetorit të këngës Bow Down që e ka në bashkëpunim me reperin, në fakt Enca ka postuar në Insta Story një sekuencë nga ky projekt ku ka shkëputur pjesën ku duket edhe Noizy. Ky veprimi këngëtarës i ka bërë të gjithë të mendohen se tani më dyshja artistëve i kalojnë në të shkuarën probleme e tyre dhe janë pajtuar. 5 vjet nga Bow Down shkruan Enca Haxhia.